Të nderuara media, të nderuar gazetarë, të nderuar qytetarë, ashtu siç edhe theksuam në nisje të seancës konstituive sot për legjislaturën e 11, duam t'i japim shans vazhdimit të diskutimeve dhe arritjes së një marrëveshje politike apo konsenzusi për çështjen e presidentit apo presidentes së re. Çfarëdo konstituimi i Kuvendit pa marrëveshje për çështjen e presidentit, praktikisht do të ishte parapërgatitje për shpërndarjen e Kuvendit. Në këtë mënyrë, dhënia e mundësisë për dialog politik, për të arritur marrëveshje, është e vetmja mënyrë dhe zgjidhja e duhur për konstituimin e plotë të institucioneve tona, ashtu siç e do rendi dhe ashtu siç kanë votuar qytetarët në zgjedhjet e lira e demokratike, ndonëse të parakohshme, të panevojshme të 7 qershorit. Ne që nga certifikimi i rezultateve, pa humbur kohë, kemi dashur që t'i japim shans diskutimeve, ashtu siç patën kërkuar partitë opozitare pas zgjedhjeve të 28 dhjetorit 2025. Por, fatkeqësisht, për shkak të dinamikave dhe zhvillimeve të brendshme në Lidhjen Demokratike të Kosovës, diskutimi u suspendua dhe takimin e radhës e patëm tek pardje që nuk ishte kohë e mjaftueshme për të arritur një dakordim politik. Me këtë rast duhet theksuar që përballë kësaj situate, e cila ka përvojë e trashëgimi, konsideroj që është e nevojshme t'i japet shansi vazhdimit të diskutimeve para se të lëvizim me konstituimin e Kuvendit, gjë që do të mund ta vështirësonte mandej marrëveshjen potenciale dhe evitimin e zgjedhjeve të radhës. Prandaj na duhet të marrim kohë shtesë për diskutime dhe vetëm atëherë kur ta kemi arritur dakordimin për çështjen e presidentit të procedojmë me konstituimin e institucioneve të tjera. Herën e kaluar e pamë se pa e zgjidhur çështjen e presidentit, kot e konstituojmë kuvendin apo e votojmë e formojmë qeverinë, sepse vendi u desh të shkonte në zgjedhje. Tri palë zgjedhje për 16 muaj. 9 shkurt 2025, 28 dhjetor 2025 dhe 7 qershor 2026. Të nderuar gazetarë, të dashur qytetarë, është e nevojshme t'i kthehemi diskutimeve për ta zgjidhur çështjen e presidentit dhe kur ta kemi një marrëveshje, ta ftojmë vazhdimin e seancës konstituive, pra kur të jemi të siguruar që kemi bërë çdo gjë për të evituar shkuarjen edhe në një palë zgjedhje të panevojshme për shtetin, të paarsyeshme për qytetarët e të dëmshme për buxhetin dhe ekonominë. Më lejoni që edhe një herë t'i uroj të gjithë 120 deputetët, nuk mungoi asnjëri sot, t'ua uroj dhënien e betimit dhe zgjedhjen deputet të Kuvendit të Republikës të legjislaturës së 11. Ju dëshiroj gjithë të mirat secilit prej tyre dhe punë të mbarë e suksese në një legjislaturë e cila nuk do të duhej të ndërpritej për disa javë me shkuarje në zgjedhje të reja, meqë nuk arritëm përsëri ta zgjedhim presidentin e na u desh ta shpërndajmë kuvendin. E falenderoj në veçanti për një takim që kemi pasur kryetarin e PDK-s Bedri Hamzën dhe kryetarin e LDK-s për tri takime gjithsej Lumir Abdixhikun, për konstruktivitetin, për atmosferën në takime ku kemi ndarë bashkë sfidat që i ka shteti ynë përpara dhe uroj që ky lloj komunikimi e bashkëpunimi të vazhdojë edhe më tej. Natyrisht që Jam i interesuar ta vazhdoj diskutimin për marrëveshje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por edhe një herë i bëj thirrje kryetarit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotëri Ardian Gjini, kryetari i Gjakovës, së voni tash edhe kryetari i AAK-së, por edhe kryetarit të PDK-së, Bedri Hamza, i cili dikur, siç e dini, ka qenë guvernator i Bankës Qendrore, ka qenë ministër i Financave në qeveri, ka qenë kryetar i Komunës Jugore të Mitrovicës, njeri me përvojë profesionale e institucionale që të takohemi, që të bisedojmë. Sepse nëse kryetari i Kuvendit i takon subjektit fitues që është Lëvizja Vetëvendosje, dhe nëse qeverinë e formon mazhoranca që jemi ne, me 62 deputet, për dallim prej 66 sa i kemi pas herën e kaluar, pra këto dyja, nëse janë përgjegjësi e jona, zgjedhja e presidentit, që në rast dështimi na çon zgjedhje të reja, është përgjegjësi edhe e PDK-së edhe AAK-së. Pra, konstituimi i institucioneve nuk është përgjegjësi ekskluzive e fituesit, na duhet diskutim, na duhet komunikim e bashkëbisedim, unë jam i vullnetshëm, i interesuar edhe i gatshëm. Faleminderit edhe një herë të gjithëve, e tash do të mund t'ju përgjigjemi pyetjeve tuaja. Kryeministër, Burim Zariqi, Radio Televizioni S1. E para, ndërprerja e kësaj seance i bie që ju po kalkuloni në një marrëveshje të mundshme edhe çështjen e kryeparlamentarit, a qëndron oferta se ju i keni kërkuar LDK-së t'ia jepni postin e kryeparlamentarit ndërsa juve si Vetëvendosje t'ju takojë kryeministria dhe presidenti dhe si i përgjigjeni kritikave të PDK-së dhe AAK-së të cilët thonë që po silleni në mënyrë të papërgjegjshme në këtë rast kur përfundon afati kushtetues dhe i keni votat dhe s'po e konstituoni Kuvendin. Së pari edhe Udhëheqësit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por edhe deputetë të tjerë të LDK-së, kanë deklaruar që duhet të merremi vesh për të gjitha. Edhe publikisht tek ju, nëpër emisionet apo prononcimet tek ju, kanë thënë që duhet të merremi vesh për të gjitha. Dhe ju e mbani mend që në pranverën e këtij viti më patën kritikuar mua që E zgjodhëm kryetarin e kryesinë e Kuvendit, e zgjodhëm qeverinë pa u takuar me ta. Ne kemi reflektuar dhe kemi vepruar ndryshe kësaj radhe. Pra kësaj radhe asnjë institucion nuk po e konstituojmë pa u takuar. Siç ka qenë kritika e tyre, ne jemi duke vepruar. Arsyeja pse kemi qenë me nguti në fillim të këtij viti është çështja e buxhetit të Kosovës. Buxheti për vitin 2026 kërkonte që të jemi shumë më efikas dhe ekspeditiv. Dhe këtë e bëmë. Por unë i kam mbajtur shënim të gjitha kritikat që na i kanë dhënë gjatë këtij viti. Dhe tash, natyrisht, që po i përfilli ato. Edhe më tej, iniciativat për çdo takim jam duke i marrë unë. Unë dua bashkëpunim, prandaj marr iniciativa, prandaj komunikojmë, veçse unë mund të kem lajme të reja për juve atëherë kur do të kemi marrëveshje. Aktualisht, takimet me Lidhjen Demokratike të Kosovës nuk janë më lajme. Lajm do të ishte marrëveshja. Por më duhet ta pranoj që takimet me PDK-në e me AAK-në do të ishin lajm. Dhe unë uroj që të kemi lajme të tilla sepse ato janë të mira. Ne jemi në komunikime të drejtpërdrejta me Lidhjen Demokratike të Kosovës, pra me kryetarin Lumir Abdixhikun s'ka ndërmjetësues. Sa ma herët që mundemi të ecim përpara, aq më mirë. Por duhet ta kuptoni që ë nuk janë gjëra të thjeshta këto dhe nga përvoja e këtyre 16 muajve duhet të lëvizim jo çdo gur, por çdo guralec që të evitojmë zgjedhjet e reja. Serioziteti dhe përgjegjësia institucionale dhe politike sot e ka veçse një përkufizim, evitimi edhe i një palë zgjedhjeve të panevojshme e të paarsyeshme. A e konstituoni nesër Po. Kuvendin, zoti Kurti? Kryeministrit siç e ka e kërkon Shkumbin që u betua si si deputet të dorëheqjen e tij. Unë vazhdoj të jem kryeministër në detyrë dhe do ta respektoj në plotni dhe përpikëri kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë, përfshirë këtu edhe ligjin mbi qeverinë. A e konstituoni nesër Kuvendin? do të kërkoni sqarim nga Gjykata Kushtetuese? Edhe një nëse mundet. I referoheni gjithmonë Aleancës si Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, zoti Gjini, po ka bërë me dije që partia ka ndruar emrin dhe minimumi i respektit do të ishte t'i referoheni sipas tij me emrin e ri që është Aleanca. Para se të bëjmë. Do t'i them aleanca tash e tutje, shpresoj që herën e ardhshme nuk do të më pyetni çfarë aleance, sepse ne fjalën aleancë e kemi vazhdimisht në fjalorin tonë politik për shkak të aleatëve tanë ndërkombëtar, për shkak të aleancës veriatlantike e kështu me radhë. Po unë nuk besoj që aleanca nuk është për ardhmëri dhe nuk është për Kosovë. Por unë mbi të gjitha nuk mendoj që kjo është thelbësore. Thelbësore është që kryetari i Aleancës, zotri Ardian Gjini, kryetar i Aleancës, të takohet me mua si kryeministër në detyrë dhe kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, e cila natyrisht nuk e ka ndrruar. Pra, thelbësore, thelbësore është që të komunikojmë. Ju e dini shumë mirë që politikanët në Kosovë, edhe me politikanë vendor, edhe ndërkombëtar, pothuajse takohen secili me secilin. Cili është kuptimi që t'ia duam të mirën Kosovës dhe të punojmë për ardhmëri, nëse refuzon edhe takimin me kryeministrin në detyrë. Ndërkaq po e ritheksoj, ashtu qysh vlen për mua si kryeministër në detyrë, njësoj edhe ushtruesja e detyrës së presidentes zonja Albulena Haxhiu do ta respektojë në plotni e përpikëri kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë. Nuk kemi president, nuk kemi presidente, por kemi ushtruese të detyrës së presidentes e kjo është zonja Albulena Haxhiu dhe ajo do të vazhdojë të jetë e tillë tamam siç e thotë Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Po? Si ishte qëndrimi i LDK-së që ata kërkojnë vetëm presidencën dhe s'janë të interesuar për kryetar të Kuvendit? Dje kanë thënë se është qëndrim zyrtar. Nëse këmbëngulin për president, çka do të ndodhë? Unë besoj që secila pozitë është e rëndësishme, ndonëse nuk janë të njëjta për nga përgjegjësia, ato janë të rëndësishme dhe janë të vlefshme. Ju e dini që në vitin 2025, muaj të tërë jemi vonuar për zgjedhjen pikërisht të kryeparlamentares. Për muaj të tërë nuk ka pas dakordim për kryetarin, përkatësisht kryetaren e Kuvendit dhe e mbani mend se si zonja Albulena Haxhiu, ushtruesja e detyrës së presidentes, 57 vota merrte që ishte e pamjaftueshme. Pra, vitin e kaluar, kryeparlamentari ka qenë shumë i rëndësishëm. Unë nuk mendoj që pozitat institucionale varen më shumë nga viti ose stina e vitit ose muaji i vitit se sa nga ajo që shkruan në Kushtetutë edhe në ligj. Prandaj për mu të gjitha pozitat janë të rëndësishme, janë të vlefshme, ndonëse s'janë të njëjta, edhe kryeparlamentar, edhe kryeministër, edhe president. Dhe unë dua që t'i diskutoj që të gjitha këto me ta. Lëvizja Vetëvendosje në pranverë sivjet e ka bërë një koncesion të madh. E ka tërhequr Glauk Konjufcën dhe Fatmire Mullihaxha Kollçakun nga kandidatura për president. Ne jemi subjekti më i madh politik. Dhe ne nuk e kemi pasur kandidatin tonë, sepse e kemi tërhequr, ju thamë, e mbani mend, opozitës, na i propozoni tre emra, ne ua bëmë edhe nënshkrimet për aplikim, edhe votat për zgjedhje, nuk ndodhi. Pastaj e sollëm emrin e një lidere të shoqërisë civile, doktoreshën Feride Rushiti, e refuzuan edhe atë. Pra ne kemi bërë koncesionin e madh si Lëvizje Vetëvendosje. Ne kemi thënë nuk konsiderojmë që presidenti ose presidentja i takon Lëvizjes Vetëvendosje. Pra, presidenti ose presidentja nuk i takon një partie. E nëse do t'i takonte një partie, duhet parë numrat. E ju e dini që Lëvizja Vetëvendosje është 6 deputetë më shumë se tri parti tjera opozitare marrë së bashku. Jemi 53 me 47. Pra ne kemi bërë koncesionin e madh, e kemi tërheq Glaukun. Për marrëveshje nuk mund të ecim përpara pa koncesion. Nuk mund të ecim pa mirëkuptim, nuk mund të ecim pa kompromis. Ne duhet të jemi të pa kompromis në integritet territorial, në sovranitet shtetëror, në siguri, në të drejtat e njeriut, në Republikën e Kosovës, në progresin e kombit tonë në përgjithësi. Por, me njëri-tjetrin duhet të bëjmë koncesione dhe kompromise. Pikërisht që të mos bëjmë për Republikën, pikërisht që ta respektojmë interesin publik dhe shtetin e pavarur, sovran e demokratik të Kosovës. Prandaj edhe.